I pasaj, po, unë jam atë. Po, unë jam, dua ti. Po, dua, përcen, dua. Kontradikë. Je shumë kontradikë. Je kontradikë. Ta shi me Armandon, qa keti, Krist? Se je ftohur pak? Fotini, shpati po hanë makarona. Apo po bëni çakadi? Jo, thash po t'rëgoj. Bëni të shaka, po është bëdhe më arogant, është bëdhe pak shumë. Merri, po. Po që merri piru, merri piru. Lugen se kam prej kitë, shpesh e kam mojt me për të rëgjë. Është bëdhe arogant. Kusha bëdhe arogant? Arogant kjo? Kjo ka pas një moment. Pas nominimit që unë kanë, që unë kanë me oltën, u bërë arogant. Kjo ka pas një moment me një malësijet, që e kina pas tanë. Oh, ajde kërthis të! Hajde këto! Hajde kërthiza! Hajde, ku e ke parku motorin? Katë ku? Ku e parkove motorin? Katë ku? Ja, është parkova. O, Krist. E, nëse... A e kam thane, a mund të bashkë një rotullin pjuta? Shiko. Kene në nësë. Ja për mu. A, po ju. Që e maj kjarë, kjarë. Që e, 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 që Ma beso. Kështu thotë gjithmonë, nëse ti bën këtë, hum pik vetes. Nëse ti mendon për këtë, kështu hum pik vetes. Thuaj për mua jam arrogant, thuaj çdo gjë, po unë ma beso. Pse kur shikon, pse kur flet shikon 80% të kohës shikon Luizi, pastaj më shikon mua. Ka si ves, e ka si ves, e bën me gjithë. Edhe kur ashtu të fol me ty shef folën, kur ashtu të fol me mua shef kjarën, e ka. Ço do të thot kjo? S'ka lidhje. Se di po ty se kërkon një tip konfirmimi që jam të fol një herë apo ti. A jemi po flet me mua, por unë kur flet me kanë sot shikoj ty. Po shikoj kështu, vetëm kështu. Unë jam unë. Ti kur flet ban me dur. S'ka rëndsi. Ai kur flet, s'ka rëndsi jam unë, jam ti, jam unë, jam bebi, jam kjo, është gabim. S'ka rëndsi je ti, jam unë ose kështu është. Stil komunikimi i gabuar. Unë kur flas me Armando, shikoj në sy, nuk shikoj një shpatë një herë. Ka kod veten, s'ka çfarë. Dhe kur flet një tjetër ti. Se tregon pa sigurinë atë që thua, ta dish. Po, po. Ashtu është për ti. Po, po, është. Dhe kur flet ti me mua, është. Ti pasaj një person të flasi ti shkëput vëmendje nga unë dhe e çon tek tjetri.